Nga qyteti Elbasanit, Asambleja Kombëtare e Partisë Socialiste është ndalur tek progres raporti i Komisionit Europian, vlerësimet e të cilit do të shërbejnë sipas kreut të Selis Roz për hartimin e programit qeverisës. Gjatë punimeve të asambles, krye socialisti Rama për herë të parë komentoi vonesat që u shfaqën në hartimin e kodit të ri zgjedhor. Ne hasëm në njësër vështirësisht dhe unë dua të shpreh këtu keqardhjen për një pjesë të vështirësive të krijuara sipas meje nga një leximi i gabuar e madje në disa raste nga mos leximi i kodit të ri zgjedhor. Në këtë proces ne jemi udhëhequr nga interesat e Shqipërisë dhe të shqiptarëve. Gjatë fjalës së tij, kreu i socialistëve u ndale dhe tek reforma në drejtësi, duke i rikujtuar Berishës se nuk mund të ketë marrëveshje. Për aq kohë sa nuk është zbardhur ende tragjedia e Gërdecit ku humbën jetën 26 persona dhe u plagosën me qindra të tjerë. Pas shpërthimit vrastar të Gërdecit, ky proces hyri përfundimisht në hullin e interesit personal të Sali Berishës për të vënë në ndrysni prokurorin e për të mbajtur në një pozicion mbirje dhe paralize të gjithë sistemin gjyqësor. Asambleja Kombëtare e PS-s miratoi gjithashtu dhe dokumentet kryesor që kanë të bëjnë me kodin e ri zgjedhor dhe përshtatjen e strukturave të kësaj partie në zgjedhjet parlamentare të 2009-s.